Dgjoj, un them që një lidhje të parë mund ta bëjmë nëse na e konfirmon regjia. Kur duhet të jetë, duhet të jetë është ai është ja, ku, ja, ja, ku je, ja, Isa ja, Lili ku je? Isa. Jo, përshëndes. Përshëndetje të ftuar në studio. Edhe ne të përshëndesim ty. E para një herë na thuaj më kë ishte ndeshjen e darkës. Dhe pse? Atëherë unë në këtë European preferoj të jem me skuadra që dhurojnë show dhe spektakël dhe natyrshëm një nga skuadrat që ka dhuruar pafund emocione është sigurisht skuadra e De La Fuente, Spanja, e cila që jo vetëm kalon në çerek finale të turneut, por arrin të shënoi 4 gola, tani më janë 9 dhe një gol që e ka mësuar po pikërisht nga këmbët e veta ku Led Normati ishte i pafat minutën e 18. Kundër Gjeorgjis, atmosfera këtu në sheshin Skënderbej ishte në cilësinë e ndeshjes dhe ritmi që u prodhua sot në takimin e luajtur në Köln, aty ku Spanja tregon edhe një herë tjetër forcën e saj dhe është një mesazh i jashtëzakonshëm që japin Iberikët kundër organizatorëve të trofeut pasi të premten. Do të ndeshet, është një finale e parakohshme, Gjermania do të dalet me skuadrën e Spanjës. Spanja që pavarësisht se u ndoshkua, ishte pabesueshme fakti për gjithë ata që janë superstitios, vetëm 16 pasime kishte bërë ekipi gjeorgjan dhe medalje të rrjedhshme nga Idhjata, një topi shkon në qendër dhe atje ishte i pafat që ndërbuesi Ledor Mar për të larguar topin pas krahut të Naj. Isa, ndërkohë që reagimi spanjolli ishte më një hershëm, një gol të rrotull pasaj finalizimet e nga e pa ndeshje. Një bash po poshtë. Çu bën në fan zonë na trego aty njerëzit, si e pritën. Ishin më shumë me Spanjën apo me Gjorgjin? Pak të spanjollët ishin të shumë, u befasova edhe nga numri i madh i turistëve i këtij vendi që kanë zgjedhur pikërisht të Shqipërinë për të i kaluar këto ditë pushimi, këto ditë nxehta dhe natyrshëm këtu në fan zonë, krijuar nga Bashkia e Tiranës, ata projetuan emocionet që vinin pikërisht drejt për drejt nga toka gjermane atje ku po zhvillohet edicioni i 17 i Europianit. Atmosfera ishte fantastike, sikurse në ritmin e ndeshjes të gjithë u argëtuan, ishin 5 gola, Spanja me adoleshentët e saj, me Nico Williams, por edhe me Jamal, e pa besueshme të mendosh që futbolli botëror ka një lojtar që është vetëm 16 vjeç e 352 ditë, do të mbush 17 vjeç në ditë përpara duelit interesant dhe fantastik që ai do të ketë përcaktues pas diskutim kundër Gjermanisë të premten dhe është një nga lojtarët më të mirë të këtij edicioni, sikurse edhe Gjeorgjia tregoi dhe ikën me kokën lart. Isa, ajo ka pati të lojtar të jashtëzakonshëm që kanë figurë që do të luajnë në kampionatin italian. Isa, vëri pikë, vëri pikë. Isa, më në fund e përmendi Gjeorgjin. Po, më në fund e përmendi Gjeorgjin. Nëse doni të them edhe dy fjalë edhe për takimin e Anglisë, jo, me Anglinë që ishte endemike. Jo. Jo. Nuk la del kohë, Isa. Prit se dua ta dëgjoj se e nisi me Anglinë endemike. Po. Sa ishte një Angli e cila për të gjetur golin e barazimit dhe për të shpërbërë atë finalizim të bërë nga Shrans në pjesën e parë, u desh minuta e 95 aty ku Jude Bellingham me një rrofe shat, mposhti portierin Dubravka, ndërkohë që në pjesën e parë në pak sekonda të shtesës së parë ishte pikërisht Harry Kane, lojtari që pritet shumë, lojtari që luan me Bayern München, është ai lojtari që ka shënuar më shumë për tre luanë dhe Anglia respektohet në një farë mënyre pavarësisht se bëri me zemër të gjitha anglezët para shikimit, është ajo skuadra favorite për të mbitur lart trofeun, është ajo skuadra që ka vlerën më të madhe në treg sa i takon lojtarëve të grumbulluar, 26 futbollistët, 1.500 milionë euro është vlera e futbollistëve që ka skuadra angleze, ndërkohë që ky european ka treguar që nuk luhet me para, por luhet me dëshirë, grind dhe pasion, sepse Zvicra e ka treguar një gjë të tillë, ashtu si ka treguar Austria, por e deri dje pati treguar dhe Gjeorgjia që mposhti me shifra 2-0 Portugalin që vlen më shumë se 1 miliard euro. O, Isa, si të duk hapi Europiane 2016? Isa, të falenderojmë, ishe shumë i mirë si gjithmonë. Faleminderit. Ju faleminderit unë shumë, kënaqësi gjithmonë, kënaqësi. Okej. Si një Ferrari që futet studio, kështu. Wow. E jashtëzakonshëm. Se ti duhet ta dëgjoje për Anglinë. Çfarë tha? Çfarë tha për Anglinë? Nuk e kuptova ti, që Anglia ishte anemike. Jo, ore. Por ama na la me zemër deri në minutën 95 dhe pastaj goli i atia ky Bellingham. Jude Bellingham. Se e të parin, se bëra këtë veprim se ai goli i parë që ka bërë me kokë më ka pëlqyer, goli i parë i europianit aty ka qenë. Po që kërceu në krah kështu. Që edhe madje ishte domun e gjeti me gjithë se. Ky dyti zbonte Alban, ky dyti zbonte? Ja më mirë ishte edhe ky po. S'po kujtoi emri dhe e bëra me parë. Ky ka më shumë vlerë se ai i parë. Ky ka më shumë vlerë patjetër. Ishte pak më i vështirë ky. Ky ishte pak më i komplikuar me gjysmë rrofeshat. Ishte rrofeshat i plotë në fakt. Ja, ishte ulët pak.